Bonjour la 10e classe. Aujourd'hui, on va passer dans la nouvelle unité 8. Tout le monde en parle. Sot do të kalojmë në kapitullin 8. Të gjithë flasin. Première séance, enfant de la ville. Ora e parë, fëmia I qytetit. Deuxième séance, grammaire, lëmë parfait. Ora e dytë, gramatik, koha e pakryer. Résultat d'apprentissage, rezultatet e nxënit, comprendre une interview, kuptojmë një intervistë, rapporter des détails des habitudes passées, të tregojmë gjendje dhe ngjarje të shkuara, apprendre la formation de l'imparfait, të mësojmë formimin e kohës së pakryer, conjuguer des verbes à l'imparfait, zgjedhojmë foljen e kohën e pakryer, raconter des souvenirs, të tregojmë ngjarjen e të shkuarën, të tregojmë kujtime. Mot nouveau, fjalët e reja. L'interview, un enfant, un album, un article, une chanson, un chaton, comme, un corps, demander, une enfance, une époque, un grand-père, heureux, heureuse, une interview, malade, des parents, particulier, l'islam, un souvenir, un texte, un fan, une grand-mère. Déroulement de la séance. Në fillim ju do të lexoni titullin e mësimit dhe hyrjen e artikullit dhe do t'i përgjigjeni ushtrimit numër 1. Më pas do të dëgjoni të gjithë intervistën dhe do të vazhdohet me ushtrimin numër 2. Atëherë lexojmë së bashku intervistën. Enfant de la ville, fëmia I qytetit. Quand il était petit, kur ishte I vogël. Toutes les semaines, musique demande à un fan de parler de son artiste préféré. Çdo javë muzik I kërkon një fansi të flasë për artistin e tij të preferuar. Cette semaine, Thomas, fan de Grand Corps Malade, nous parle de l'enfance de l'artiste. Këtë javë, Thomas, fans I Grand Corps Malade, na flet për fëmijërinë e artistit. Grand Corps Malade vient de sortir un nouvel album de slam, Enfant de la ville. Grand Corps Malade do të nxjerr albumin e tij të ri me poezi Enfant de la ville, fëmia I qytetit. Grand Corps Malade është pseudonimi I personazhit të Thomas që ai preferon. Është shkruan slam, do të thotë që ai shkruan poezi të ndryshme. Thomas, vous aimez Grand Corps Malade? Oui, j'adore cet artiste et je le connais bien. Thomas, e preferoni shumë Grand Corps Malade? Po, e adhuroj këtë artist dhe e njoh shumë mirë. Alors, parlez-nous de son enfance. Atëherë, na flisni për fëmijërinë e tij. Il a passé une enfance heureuse dans les années 1910 et 1980. C'était une belle époque pour lui. Ai ka kaluar një fëmijëri të lumtur në vitet 70-80. Ishte një epokë e bukur për të. Où est-ce qu'il habitait? Ku banonte ai? Il habitait avec ses parents à Saint-Denis, au nord de Paris. Ai banonte me prindërit e tij në Saint-Denis, në veri të Parisit. Cet enfant de la ville, c'était un peu lui alors? Ky fëmia I qytetit, ishte pak ai, atëherë. Oui, c'est un peu lui, je pense. Po, pak ai, mendoj. Qu'est-ce qu'il voulait faire comme profession quand il était petit? Çfarë donte të bënte si profesion kur ishte I vogël? Il aimait beaucoup le foot, le tennis et surtout le basket. Ati I pëlqente shumë futbolli, tenisi dhe sidomos basketbolli. Alors, il voulait être prof de sport. Atëherë ai donte të ishte profesor sporti. Quel type d'enfant est-ce qu'il était? Çfarë fëmije ishte? Il était assez calme,
sportif, bien sûr. Ishte mjaft I qetë, sportif, sigurisht, tous les jours. Il passait des heures avec ses copains. Il écoutait beaucoup de chansons. Brassin, Renan, et il écrivait des textes. Ai dëgjonte shumë këngë, Brassin, Renan, dhe shkruante texte. Il adorait aussi raconter des histoires. Ai adhuronte të tregonte edhe histori. Aujourd'hui, il s'appelle Grand Corps Malade. Mais petit, est-ce qu'il avait un petit nom particulier? Sot ai quhet Grand Corps Malade. Por I vogël, a kishte ndonjë emër të veçantë? Ah oui, sa mère l'appelait Petit Château Bleu, parce qu'il a les yeux bleus. Ah po, mama e tij e thëriste kotelja vogël blu, sepse ai kishte syt blu. Pas dëgjimit të intervistës, të plotësohen dhe të jepet përgjigje ushtrimit numër 1 dhe 2. Siç e futur edhe në intervistë, Toma flet për fëmijërinë e artistit të tij të preferuar, pra I tregon një ngjarje në kohën e shkuar, më saktë në kohën e pakryer. Sot do të njihemi me kohën e pakryer në gjuhën frënge. Është një kohë me formim të rregullt, formohet me vetën e parë. Pra folja është në vetën e parë, numri shumës I mënyrës dëftore, nous regardons, heqim mbaresën ONS dhe rrënjës së foljes, regard, I shtojmë mbaresat e, jon, je, e. Je regardais. Tu regardais. Il, elle, on regardait. Nous regardions. Vous regardiez. Il, elle regardait. Mbani mend. Dhe njëherë, formojmë kohën e pakryer me folje në vetën e parë numri shumës, nous regardons, të kohës së tashme të mënyrës dëftore, heqim mbaresën ONS dhe rrënjës së foljes I shtojmë mbaresat. Rregulli është për të treja grupet e foljeve. Kemi zgjedhur për foljet e grupit parë kemi zgjedhur foljen aimer, dua, j'aimais, tu aimais, il, elle aimait, nous aimions, vous aimiez, il, elles aimaient. Për foljet e grupit dytë, foljen finir mbaroi, je finissais, tu finissais, il, elle finissait, nous finissions, vous finissiez, il, elle finissait. Troisième groupe, venir, vi, je venais, tu venais, il, elle venait, nous venions, vous veniez, il, elle venait. Në kohën e pakryer, e vetmja folje, I vetmi përjashtim bën folja jam, être, bën j'étais. Kjo folje nuk e merr formën e saj në kohën e pakryer, pra rregullin me formën nous sommes, dhe është folje pa rregull, pra nuk e merr rregullin. Është e vetmja folje që bën përjashtim. J'étais, tu étais, il, elle, on était, nous étions, vous étiez, il, elles étaient. Këtu kemi një klaster që përmbledh të gjithë rregullin e formimit të kohës së pakryer. Kemi mbaresa, kemi folje. Shikojeni me kujdes. L'emploi, përdorimi. Koha e pakryer është koha së shkuarës. Është koha e thjeshtë. Në të treja grupet e foljeve merr po të njëjtat mbaresa. Sert à décrire, shërben për të përshkruar. Ngjarje në të shkuarën, që janë duke ndodhur edhe në momentin që ne flasim. Des habitudes dans le passé, ngjarje në të shkuarën. Ça a exprimé un désir, shërben dhe për të shprehur një dëshirë. Ah, si j'étais plus grand. Ah, po të isha më I madh. Këtu kemi një tabel të vogël për disa folje që mbarojnë me I-er. Veçantia është në vetën e parë numri shumës. Maintenant, nous plions nos serviettes.
imparfait avant, nous ne plions jamais nos serviettes. I vetmi ndryshim është se I shtohet një I në vetën e parë numër shumës. Activité de compréhension de grammaire. Maintenant, on va conjuguer des verbes à l'imparfait dans votre cahier. Avoir, kam, parler, flas, choisir, zgjedh, prendre, marr, vuar, shoh, se lever, ngrihem, folje vetvetore. Më pas, në ushtrimin numër 3, keni një ushtrim në të cilët do të gjeni se çfarë është shprehur me fjalit. Vazhdohen me ushtrimin në fletën e punës, ushtrimin 1, 2 dhe 5 në faqen 69, 69, 70. Detyrë shtëpie, ushtrimi numër 6, faqe 89 në libër. Merci et bon travail.